I di se në ku janë, a di gjo për të shkuma që kjo avioni që hupi sash? Pikërisht, na dim se për pas e gjenve djallit, është edhe një botë paralele tjetër që vërtet ekzistojnë UFO-t edhe jashtë kësort, që ekzistojnë, jenë disa planete. A ki informata për ta? Për UFO? Jo, nuk kam informata as tepër, po jenë shenja që shifen edhe vetë profeti që e ka përmend që ekziston mbi qiellin e shtatë, është edhe një botë paralele tjetër. Sipas te po thu, avionin e kanë marrë UFO-t, apo? Shëqot, avioni është i zhdukur, nuk ka ndur njerëzve. Ai më vonë do të gjindet, po të gjithë asnjë nuk do të ketë shpëtim. E shta të jedhon më burë, mos barjore. Avioni Europis në orëtin tomë. Po ata kanë me punu me njerëzit, i krynë ata eksperimentet e tjerë në fund i këvej. O tem shumë e ndjeshme. Po. Sipas teje, që ki pa shikuti, avioni është marrë pej jo njerëzve. Jo njerëzve. Është e rrëmbym avioni. Është i rrëmbym, e vërtet është. E tash bëjnë operacione tilla, ata që kanë një jetë me ato eksperimentet të dhe në fund e lëshojnë për qiellit edhe vjen aja përsëri. Po të e beson kësaj teorie? Kësaj nuk i beson edhe ti, se jo në si huq. Kjo nuk e teorie beson. Është drejta juve. Po, na jem bised, unë e mendoj që neve feja islame nuk na lejon me hinë kësi analiza, për shak se tash të kanë dalë... Feja islame ka thonë, mëso, ledzo edhe studio. Jo parashiko. Pra studimin do të me Jo ledzo parashiko, në edhe studim. mja fut këtë. Ndëgjoj bërë. Në Kur'an ka thonë mëso dhe ledzo dhe studio. Ndëgjoj. Në anë studimit Kur'anit, shumë sene mund t'i zbulosh. Vetëm një sen. Sa i përket aeroplanit, unë nasi hoxhëllar, edhe si shqiptarën përgjithësi, na duhet me këshyrë çka po na thot perëndimi dhe çka po na thonë ata që kanë ecë, kanë shkuar edhe në Han, edhe me gjetë aeroplanin. Na nuk unë e di që dy shqiptar janë që kanë marrë çmimin Nobel. Është na Terezë dhe është ai që ka zbuluar shqiptari tjetër që ka zbuluar. Po, mos e Atilaçin. Mos e Viagrën. I treti e burdushin nëse gjon aeroplanin.